Jemi sot këtu së bashku me prokurorin e krimeve të rënda për të bërë prezent për media dhe publikun një mega operacion ndërkombëtar për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike. Në datën 6 maj të vitit 2019, në funksion të hetimit të procedimit penal numër 173 të vitit 2018, Policia e Shtetit në drejtimin e prokurorisë krimeve të rënda Tiranë dhe në bashkëpunim me agjensitë të tjera ligzbatuese në vend, në bashkëpunim të ngushtë me Njësinë për hetimin e narkotikeve dhe trafikeve në drejtorinë hetimore qendrore dhe autoriteteve policore greke, sektorin antidrog Athin, si dhe fal koordinimit nga qendra për zbatimin e ligjit në Evropën Juglindore Selek, Rumani, pas një hetimi proaktiv për gjatë një harku kohor prej 10 muajsh